Lajmë ja jërë se nesër pritë të të në nëshkruat marveshja nga dyja palet, janë dakurduja duar dyja palet për draftin përfundimtar, dhe si së më sonë Kosova ekskluzivisht, pra me nga burime brenda takimit, ka pasur 4 drafte që janë diskutuar. Sot drafti i par ka qenaj që ndoshta do të përfundon të gjithë shka në procesin e dialogut Kosovë-Sërbi me një reciproke të të dyja shtetëve, e cila gjë ka qëndruar e shkruar, por pas taj ka pasur edhe draftët të tjera, pas pauzës që është bërë, pra pas pjesës e parë të takimeve, janë diskutuar gjësaj edhe tri draftët të tjera, dhe risa palet ka nërë përfundimisht në dakordans për draftin e katërt, në cilin pra mbetet që është jakuro ekonomike, pra ato marveshët të cilat janë diskutuar edhe më herët që kanë bëjt për transportin rrugor atë hekurudhor dhe ajeror, dhe tjetra që është pashtu ekskluzive, si pas gjitha gjasave, në shtëpjën e barë tashme pritë që këtë ta prezentoj si sukses vetë presidenti Amerikan Donald Trump në prani të të dy apalve, në fakt të dy liderve institucional të vendeve, pra presidenti, kërëministri të Kosovës, Zotit Hoti dhe presidentit të Sërbis, Zotit Vucqë. Po thoni që është janë dakorduar palet që të miren e sëzivisht me draftin e katërt, por që ka ndodh me këto tri draftet e para dhe cilat ishin ato adretik si në gjithë do negociat tjetër, pra ka disa drafte që qakullojnë, deri sa ta një pajtoshmërjet të ty apalve, pra natërysh se drafti i dakorduar është drafti final, i cili, si që fash do të meret ekskluzivisht ose ka të bëjnë në materjene ti, vetëm me qështjet e zhvillimit ekonomik, ashtu edhe si që këshim paralajmruar organizatorit e këtyre takime vetë temen qëndrore të, të, të dialogut, pra arritjen e marveshive ekonomike, si hapje rrugë për një marveshje të përgjëshme në Kosovës dhe Sërbim për njojën reciproke dhe si se thash edhe në fillim të këti e, lajmërimi, pra në draftin e parë është përmendur njohja eksplicite e të dyja shtetëve në dërmjet vete. A, a do të thotë kjo që, mu, që mund pritet njohja reciproke, apo së mund pritet njohja reciproke? Kësaj radhe do të mbetet vetëm të qështjet ekonomike, si zduket. Nuk ka një herës broke. Në anën tjetër, vetëm një qështje shkurtimesh shumë dua ta diskutoj me ju, në basë në këtë rast në cilësina analistit dhe jodë gazetarit. U raportua për prezencën e të bijës së Donald Trumpit në takim, Ivanka Trumpit, dhe dihet se zakonisht e me pjesë në, në takime kur shumë të rëndësishme. Qka, qka mund të ketë qëfar, me qëfar mund të talidhim pjesë marën e saj nëse dishka e tilë ka qenë e vërtet në këtë takim? edhe burimet e klanë Kosovës, pra thonë se ka pasur një prani të, të zonjës tram, pra në takim, naturisht pajtoa me ju që kjo për të ashtua rëndësin dhe për të treguar të se sa seriosisht e ka marru shtëpia e bardë, prezidenca amerikane një marveshje e cila pritët të nëshkuat nesër, dhe pra të gjitha burimet të regojnë se po, ka pasur një prezencë të saj, dhe se nesër do të ndodhë ceremonia zyrtare e nëshkrimit të marveshjesë.